Nga mbrëmja e së mërkurës, gati e gjithë Italia është përfshirë nga moti i keq me reshje të dendura shiu dhe nga stuhitë e forta. Alarmi i kuq është dhënë për rajonin e Venetos, ndërsa stuhitë dhe reshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar përmbytje në Piemonte. Zjarrfiksit janë angazhuar në terren në Torino. Stuhitë të forta dhe reshjet e dendura janë regjistruar në Valle d'Aosta dhe Liguria, ku disa persona janë evakuuar nga banesat e tyre. Situata është nën kontroll në Milano. Qyteti u përfshi nga shirat e shumë gjatë natës. Departamenti Italian i Mbrojtjes Civile ka lëshuar paralajmërime për kushtet të pafavorshme atmosferike në të gjithë vendin.